Personeita, Giza! Personeita, distribuese pa punuar pasardin dhe kulturës. Së bashku do të përcjellim qastë të bukura, në interpretimet të përzgjedhura nga grupet e vërcimit të ansamblit Katërsia. Në rrugë të vërcimtarive të ansamblit Katërsia, të stinës së verës, sot do të kemi kënaqësinë të reaksoni në spektaklin La Roshin Kërcimesh! Vjen programin me një kërcim me motive të Tiranës. Kërcim spanjoll si me kreshnikat e lirisë. Ne ti ndjekim. Thank you.
Beach.